Recetë e ditës. Përshëndetje të dashur miq. Kësaj herë ju përshëndes nga lagja numër 1 e qytetit të Korçës, nga një prej rrugicave karakteristike të qytetit. Jemi ndalur pranë bujtinës Sideri, ku do të shkojmë të mësojmë se si përgatitet kulaçi ditës së verës, duke qenë se kemi shumë pranë një marsin që është dita e verës. Të shohim se si përgatitet ai. Jemi tashmë brenda bujtinës dhe së bashku me mua shef Antonio, i cili ka 15 vite si kuzhinier. Do të na tregojë sot se si përgatitet kulaçi ditës së verës. Përshëndetje Antonio. Mirë se ardhët në bujtinën tonë. Dhe ne do t'ju shpjegojmë pak a shumë kulaçin e ditës së verës, që ne do mundohemi të shpjegojmë traditën tonë korçare. Kemi dhe shumë eksperienca ime 15 vjeçare ka shumë për të folur, por ne sot duam të bëjmë një tradicionale të thjeshtë. Në gjithë këto vite eksperiencë, çfarë të pëlqen që të gatuash ose të sjellësh për klientët? Unë kam shumë rëndësi, domethënë, për të sjellë, sepse dua të ndërthur traditat e zonës tonë që gatuat në gjyshja të kombinuar me moderne. Kjo është një sakrificë dhe një bazë që dua ta fitoj. Në vazhdimësinë e recetave që ne ndoshta do kemi kohë për t'i shpjeguar. Shumë mirë, por sot do të ndalemi tek një gatim tradicional shqiptar, që është kulaçi i ditës së verës. Të gjitha anvisat do e gatuajnë atë sot. Ne do të sillim një prej recetave, sepse mund ta bëjmë në mënyra të ndryshme. Flasim pak për gjithë ingredientët që kemi sot në tryezë. Atëherë do nisim që nga mielli. Ka marr miell, domethënë, që është kastile për të bërë kulaçin. Dhe njëkohësisht rreth 1 kg miell. Ka marr frutat e thata, rrushin dhe fikun, ndërkohë yndyrën kam përzgjedhur domethënë pak gjalp të shkrirë bashkë me vaj, sodë të përzierë me sodë për ëmbëlsira, pak domethënë lëng portokalli, kos, ara të grira dhe ndërkohë këtu kemi dhe vezë me sheqer. Pak a shumë kjo është thelbi i kësaj ëmbëlsire. Me sa shoh kemi përzgjedhur që të bëjmë një kulaç me aromën e portokallit. Kemi lëkurën e portokallit të grirë, lëngun e portokallit, kështu që atë shije do të ketë apo jo. Ndërkohë ajo ka një vërtet një shije shumë të veçantë. Mirë, do të bëhemi gati për të filluar përgatitjen e kulaçit të ditës së verës. Kështu që qëndroni me ne të vëmendshëm për të parë recetën edhe që ta gatuani atë pastaj në shtëpinë tuaj. Jemi bërë tashmë gati për të bërë recetën e kulaçit të ditës së verës. Kemi marrë një enë të madhe ku po hedhim miellin. Do shtojmë dhe miellin, pjesën tjetër. Ndërkohë marrim sheqerin dhe vezët që i kemi rarë. 6 kukra vezë me sheqer, me 6 lukë sheqer. Këto e kemi bërë paraprakisht. Po. Për fituar pak edhe kohë. Po, pa tjetër. Ndërkohë kalojmë tek portokalli. Lëvorja e portokallit. Vazhdojmë tek arat. Kemi fikun të grirë në kubik. Kemi rrushkat e thata. I hedhim të gjitha në enë dhe pastaj? Po, i hedhim të gjitha në enë, ndërkohë shtojmë edhe pak gjalpin me vaj. Ndërkohë këtu jemi në momentin që do fillojmë të zembrumin. Do të bëjmë përzierjen e gjithë ingredientëve. Po. Kjo shpresojmë që të dalë diçka vërtet siç e bën ta gjyshja jon, sepse është një shije e mrekullueshme që ne e kemi traditë të zonës tonë. Të gjitha anvisat sot pas dite do të bëjnë gati kulaçin e ditës së verës që data 1 mars ta gjesh shtëpin me këtë kulaç apo jo? Pa tjetër, pa tjetër. Kjo është edhe tradicionalja që ne bëjmë. Dhe funksioni i kësaj recete, në më të normal që anvisat po kryojnë një ide, ato ndoshta mund të atinë edhe koma më mirë se që po e shpjegojmë ne, por thelbi është që të ridiku të ndihmojmë në mënyrën tonë që po shpjegojmë pjesën e kësaj recete. Për t'i dhënë më shumë një ide të shijes, ne kemi përzgjedhur portokallin kësaj here. Po, portokalli është përdoret zakonisht në për ëmbëlsira, sepse ka është aromatik në rreth të parë.
ka një shije rrethot dyt dhe ndikon në përmirësimin e shijes. Mirë, po frutat e thata ose cili i zje si pas dëshirës pastaj? Po, pa tjetër. Pa tjetër. Vazhdojmë të bëjmë përzierjen derisa të krijohet një masë e një trajtshme. Kam hedhur pak vaj për arsye që mos të ngjitet. Kjo do të pak mirë. Atëherë unë e hodha në tepsi brumin e kulaçit, edhe ndërkohë e shpojmë me pak me një pirua. Ky është tamam kulaçi i gjyshes. I nënave tona, i gjysheve tona. Gote, duhet prerë. Kulaçin e ditës së verës tashmë e kemi gati të servirur në tryezë. Na u desh të prisnim rreth 60 minuta teksa ishte në furr duke u pjekur, por unë mezi po pres që ta provoj. Duket shumë i shijshëm në fakt, por të shohim se si do të jetë shija e tij. Si mund ta shoqërojmë këtë kulaç? Na sugjeron. Tash serviret me fruta të thata, për shembull si fiku, fiku i thatë. Pak a shumë, domethënë kjo është pomodoro të pres. Një copë. Kjo është tradita, do më thëmë, tradita e jona. Shoqërohet me fikun, është edhe kjo pjesë e traditës së ditës së verës. Po, po, është tradita e ditës së verës dhe unë mbajmë, do më thëmë, gjyshet dhe nëna tona e kanë serviru në këtë mënyrë, do më thëmë, një fel kulaç me frutat të thata, do mos fiku dhe të gjitha me radhë, do më thëmë, kjo ka qenë një traditë e jona, do më thëmë. Mirë, tani do na ngjelet vetëm për ta provuar edhe për të dhënë atë opinionin përfundimtar. Po, patjetër. Shpresoj që të kemi bërë diçka të mirë, edhe të ndihmojmë anglisat në mënyrën e tyre që do bëjnë kulaçin, domethënë ta kenë sa më të thjesht me recetën që dham ne. Okej. Okay. Është mirë. Të lumshin duart. Faleminderit. Kjo ishte menuja që kishim përzgjedhur për ditën e sotme për rubrikën Receta e ditës. Duke qenë se jemi në prag të një marsi ditës së verës, ne kemi sjell kulaçin e ditës së verës, që është traditë e të gjitha familjeve korçare edhe shqiptare. Të gjitha zonjat do të përgatisin sot në darkë kulaçin e ditës së verës dhe ne kemi sjell një recetë dhe një mënyrë se si ato mund ta gatuajnë apo disa nga ingredientët që ne kemi përdorur për t'ju dhënë më tepër ide. Me mua ishte Antonio, shef kuzhine. Faleminderit për gatimin që na ke treguar sot. Do të takojmë sërish në fundata të tjera apo jo? Faleminderit një herë të parë për kohën që na dhat dhe normal që do takojmë sërish të ke recetat e tjera. Faleminderit edhe të gjithë ju që na ndoqët në këtë minutazh. Do takojmë sërish në fundata të tjera. Receta e ditës.